Albin Kurti, logaritë që hambarin e votave ka pikërisht nga aspekti nacionalist, patriotik. Ju thoni që dyshanin ata. Në tjetër anon, ju sidomës në 2020-ën e keni lujt lojën gjithashtu shumë të Richard Grenellit. Edhe pyetja jame është tash, në aspektin patriotik, a më shumë i besoni Richard Grenellit apo i besoni Albin Kurtit? Aty ku kam problem analizën tuaj, zoti Viktor, se kam përcjellë disa herë. Nuk personalizohet ky person kështu. Mos e simplifikoni kështu kaq thjesht Richard Grenellin. Jam të fol për shtëpinë e bardhë. Jo, unë jam të pyet specifik. Po s'mund specifik. Kjo është analizë foshnjore, nëse unë flas kështu. Unë Richard Grenellin s'kemi fol, ne si jam në përveçëm. Ne jemi fol këshilltari kryesor për siguri i presidentit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Çe mund të rikthehet prap. Nëse vendos shëbat qytetarët ati veni, këdo që e vendosin ata, a i ven, edhe, e këtu është trishtim për këtë ven, mos se simplifikoni ka shtiesh, ju lutë moni kështu, moni se, e, qështu, o, i një të e mërë në qafë këtë ven, i një të folë, që mërë më konë të folë për, me thonë, Hajdari i Bellobradit, ose Hajdari i Zllakuçanit. Më mërim të folë për shëbat, mërim të folë për njërë, e, se mi mora dy vene, si si fshat në kështu, veç në kuptimin metaforik, respekt për pulat të madhë për dy venet. Mërim të folë për këshiltarin për siguri të presidentit shëbave, që i ka odheq në atë ku 16 institucionit siguris në shëbat, ti për më thua po i besën. Po dhe të cilë të beson ma shumë, dhe dhe keja, cilë të beson ma shumë. A i beson i Grenellit a Albin Kurti. Shëbëave. Dhe dhe thonë Grenellit i beson. Se ja, mos të beson ma shumë. Zoti Viktor, ka marë ma shërëzit. Qëndrimin e ka të bëmë. Nëse dhe shumë e fulat e punim, këtë pëse më para ti. Po jo, kjo është niveli më i ulti i diskutimeve. Ja, është niveli i ulti, shumë dihet çka ka ndodhur në 2020. Çka ka ndodhur në 2020? Dihet çka ka ndodhur, keni luajtur kjo shumë lojën e Richard Grenellit. Po kemi luajtur lojën e shëbërave. Një figurë, edhe çka ndodhi atë zemër goxha kontrave. Unë dëgjom, kemi luajtur lojën e interesave strategjike të Kosovës, duke i koordinuar me aleatin. Mas 2 muaje, mas 2 muaje çka shumë lojën e Richard Grenellit. E keni rrezuar qeverinë se ka pasur mbështetje popullore, sa keni dhënë as dytit se jeni marr Cila qeveri shtetit popullore 0.6% ma shumë se nga ka pas. Qa qeveri popullore? Po dhe, po ju se keni votu, ma se e cekum ato sene, i cekum ajo. Po jetë të dhonë dhona gabim, pra dhe vëllam. Ti po më në është dëgjërë. Su në ju i kyqë i negociata në atë kohë ka qenë në Richard Grenelli. Duk e lë shumë, o jo, kjo është Albin Kurti që thëtë. Çto flet Albin Kurti? Po jo ti, do të them. Po mos, po mos. Kurti e ka bërë në popull zotë, do të thotë veshë Grenellit. Po na vini, po na vini jamën pra. Kur unë nesër sjam këtu në emision, po të lutem që njerëzit më marrë seriozisht kur të flet edhe hera të tjera. Unë nesër sjam këtu. Njerëzit vendosin vetë apo marrë seriozisht ajo? Po prandaj po them. Nuk kemi diskutuar me emra të përvetshëm. Buzhal, pyetja ishte ai beson Richard Grenellit ose Albin Kurti? Ose Albin Kurti. Cili i besoni më shumë në aspektin patriotik? Po jo, përgjigjja ishte Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po si sot me më thonë, a i beson ma shumë përgjizis. Eskobarit, ose Kasanov Qotash, apo Albin Kurtit. Këto qështje nuk diskutohen shtu. Ne jem të volë, përbesun si shëbë... Ti thë që na i në nërmisit plot, gati me shëbëani, këna prish këtë për adhonit, a Kasanov ke kështu bisedoj direkt me Albin Kurtin për mdo këtë. LDK-ja, po them, e ka ndërtu edhe idejnë e pavarësisë Kosovës, e ka kriju pavarësinë e Kosovës, kriju se e vetë nocionit dhe përmbajtës e shtetit Kosovës, dhe këjtë e ka bëhë me aleat dhe në veçantime shëbat. Dhe të këja, shëbat ishe si aleatin kryesor për tes edhe më tutje. Kjo, për LDK-n, asë që vijet në diskutim kjo çështje. Gjithmonë, koordinim me shtëpinë e bardhë, se departamentin dhe me krenarinë më të madhe e bën këtë. Me krenarinë më, është në gjenetikën e saj, në embrionin e saj. LDK-ja nuk ka alternativ tjetër. Perëndimin, nocioni, veç një sekundë, postulati, ose se them, fjalia që prezidenti Rugovaj ka përdorë vazhdimisht, ose dhe më narrativa që e ka përdojrë vazhdimisë, Kosova, shtetë sovranë dhe i pavarë, integru në NATO dhe në BE, dhe në misit përheshme me shëbat, është udhërë fysi i LDK-s në gjdo hapë, në gjdo hapë. Kush do këtë qofta e? E vendosin Amerikanë, kush i provocionat? A, jo na. E, po ku kemi arë situatë, është me diskutu këtu, kush është ty, kush është taj, kush është taj, vaj halli për këtë qëshni dhe për këtë vend. Dhe kjo është problemi, kjo është problemi, pëse keni lëshu nivellin e debatit në këtë vend, në këtë nivell. Nëse Richard Grenelli është Amerika, pëse po hezitoni mu përgjigjet? Ka qenë. Ka qenë, okej, ka qenë në të kurë, në këtë thamë. Së është cëllë, vetë bakë, Grenelli ka qëndrime politikë është lobbyist. Nuk...